Dhe po thuaj se çdo ditë ne takoheshim, sepse ishim dhe afër dhe ndanim shumë gjëra bashk dhe ishim miq shumë të mirë. Dhe Ladi i erdhi jashtëzakonisht keq qendarja. Megjithatë Ladi u nda dhe vetë mbas 3 muajve së Naumit, duke ishin kaq shumë miq me njëri tjetrin sa u ndan dhe shumë shpejt dhe ikën të dy shumë shpejt nga njëri tjetri.